Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni informativ në ekranin e News 24. Fillimisht le të jemi së bashku me titujt kryesor. Goditet grupi i dyshuar kriminal i drejtuar nga Jetmir Pepaj të përfshirë dhe vëllezërit e tij. 11 arrestuar gjatë protestës së PD-s, policia deklaroi se ka neutralizuar grupin e zjarrit. Administrativja rrëzoi përjashtimin e deputetëve të PD-s Balla, ndërhyrje në kompetencat e kuvendit. Bordi i transparencës ul çmimin e karburanteve, 1 litër naftë do shitet 197 lekë. Zbulohet fasada e restauruar e Muzeut Historik Kombëtar në Tiranë. Irani rimer në kontroll dhe mbyll ngushticën e Hormuzit, tensione të reja me SBA. 5 të vrarë dhe disa të plagosur në një lagje në Kiev, një person hapi zjarr me armë dhe mori pengje. SBA ka zbardhur një rrjet të dyshuar për trafik ndërkombëtar kokaine dhe pastrim parash, ku përveç Jetmir Pepaj në kërkim është shpallur dhe vëllai i tij Alex Pepaj, ndërsa vëllai tjetër Lulzim Pepa është arrestuar. Hetimet zbuluan trafik prej 7.5 tonësh drogë drejt Belgjikës dhe Hollandës, si dhe sekuestrim pasurish me vlerë rreth 12 milion euro. News 24 zbardh emrat e 11 anëtarëve të grupit të dyshuar kriminal të drejtuar nga Jetmir Pepaj, që mban edhe mbi emrin Marashi. Jetmir Pepaj, 34 vjeçar, nuk është i vetmi nga familja që akuzohet për trafik kokaine, grup kriminal dhe pastrim parash, por në kërkim sipas SBA është shpallur edhe vëllai i tij Alex Pepaj, alias Shkëlqim Pepaj, 38 vjeçar. Vëllai tjetër, por më i madhi nga djemtë e familjes, Lulzim Pepa, 52 vjeçar, u vu në pranga dhe të premten ju komunikua masa e arrestit me burg. Nga 11 urdhër arresti që u firmosën nga prokurori posaçëm Alfred Shehu, vetëm 3 prej të dyshuarve përfunduan në pranga, të tjerët janë në arati. Grupi kriminal u godit nga SBA pak ditë më parë, pasi nga hetimi më shumë se 1 vjeçar rezultoi se përgjatë viteve 2019-2021 ka trafikuar 7.5 ton kokain nga Ekuadori dhe Peruja drejt Belgjikës dhe Hollandës, vende ku ata zhvillonin aktivitetin e paligjshëm. Hetimet zbuluan se grupi në fjalë ishte përfshirë edhe në pastrim parash dhe për këtë shkak SBA sekuestroi kompaninë Pepa Group dhe pasuri të tjera me vlerë 12 milion euro. Referuar të dhënave të Open Data, kompania Pepa Group ka fituar të paktën 12 tendra pranë bashkive të ndryshme, ndërsa bashkë me kompani të tjera ka fituar tendra për projektin e rindërtimit në miliona euro. Forcat operacionale të burgjeve kanë zbarkuar në burgun e Peqinit për kontroll të imtësishëm në disa qeli. Mësohet se janë sekuestruar disa sende të jashtëligjshme, ndërsa ky aksion do të shtrihet edhe në burgje të tjera të vendit. Ndërkohë, Durim Bami, një prej emrave më të lakuar të botës së krimit, është transferuar në burgun e Fushkrujës me kërkesë të tij, me argumentin se tek 313 ai rrezikohej jeta. Forcat operacionale të burgjeve kanë zbarkuar në burgun e sigurisë së lartë në Peqin, ku kanë nisur kontrolle të befta në qeli. Rreth 300 forca të policisë së burgjeve kanë ushtruar kontrolle në të gjitha ambientet e institucionit. Aksioni nisi në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune, ndërsa në terren janë angazhuar 10 mjete operacionale dhe një numër të lartë efektivësh të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve. Operacioni u shtri në të gjithë perimetrin e burgut dhe sipas burimeve jo zyrtare, gjatë kontrolleve janë konstatuar dhe sekuestruar sende të paligjshme. Burgu i Peqinit, një nga institucionet më të populluara dhe me nivel të lartë sigurie në vend, kohët e fundit ka pritur transferimin e disa emrave të njohur të botës së krimit, çka ka rritur ndjeshëm vëmendjen dhe nevojën për kontrolle të rrepta. Burimet bëjnë me dije se aksione të tilla pritet të shtrihen edhe në burgje të tjera në vend. Ndërkohë, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka pranuar kërkesën e të paraburgosurit Durim Bami për të transferuar nga IEVP 313 në Tiranë drejt burgut të Fushkrujës. Vendimi është marrë nga drejtori i ri i këtij institucioni, Adriatik Kupi, pasi kërkesa ishte refuzuar më herët nga drejtuesi më parshëm, Klevis Qose.
Kërkesa për zhvendosje është bërë disa javë pas ekstradimit të Bamit nga Dubai. Ai ka pretenduar se qëndrimi në 313 përbën rrezik për jetën e tij për shkak të pranisë së personave të tjerë të dyshuar apo të dënuar për krime të rënda. Durim Bami ndodhet në masën e sigurisë arrest në Burg, të caktuar nga gjykata e posaçme për një sër veprash penale të rënda, përfshirë sigurimin e kushteve për vrasje, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, kultivim të bimëve narkotike dhe kryerje veprash nga organizata kriminale. Policia e Tiranës ka arrestuar 11 protestues të opozitës të cilët u kapën me çanta dhe me molotov në duar lëndë plasëse që kishin përgatitur për të goditur kryeministrinë apo kuvendin. 15 protestues të tjerë u proceduan në gjendje të lirë, ndërsa u sekuestruan 45 bomba molotov të pashpërthyera. Procedim në liri nisi dhe për Klevis Balliun dhe Aulon Kalan. Pas protestës së Partisë Demokratike, policia arrestoi 11 persona, ndërsa 15 të tjerë u proceduan penalisht në gjendje të lirë, 2 prej të cilëve të mitur. Të arrestuarit janë në mesin e të ashtu quajturit grupi i zjarrit, që u ndaluan nga policia sapo nisën sulmin me molotov ndaj godinës së qeverisë. Ata akuzohen për disa vepra penale si goditje për shkak të detyrës, prishja e qetësisë publike, prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve dhe municioneve luftarake, shkatërrimi pronës me zjarr dhe kundërshtimi i punonësit të rendit publik. Ndryshe nga protestat e kaluara, në tubimin e kësaj të premteje, dhuna e protestuesve nuk përshkallzoi, pasi policia reagoi menjëherë duke i shpërndarë me shpejtësi nga hedhja e sprajt me piper. Protestuesit u kapën në befasi nga reagimi i bluve, të cilët duket se ndoqën strategji të re në udhëzimin e drejtorit të ri të policisë së shtetit, Skënder Hita. Efektivët ndërhyn menjëherë për shpërndarjen e grupit të zjarrit duke përdorur ujë, gaz lotësjellës dhe spraj, një teknikë që i dha shpejt rezultatet e arrestimit të protestuesve të dhunshëm. Pas arrestimeve dhe kontrolleve, policia sekuestroi 45 bomba molotov të pashpërthyera, një tjetër strategji e Hitës që solli dështimin e skenarit të grupit të zjarrit për të sulmuar parlamentin. Për deputetin Klevis Balliu, hetimi nisi në gjendje të lirë për veprën penale, organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, ndërsa për antarin e Këshillit Kombëtar, Aulon Kalaja, nisi procedimi për veprën penale, goditje për shkak të detyrës. Gjatë protestës, mbetën të lënduar 5 punonjës policie, që u dërguan në spital, si dhe 4 protestues, mes tyre dhe deputeti Luciano Boçe dhe Aulon Kalaja. Një ditë pas protestës, Sali Berisha ka akuzuar drejtuesit e policisë së shtetit për dhunë ndaj protestuesve dhe deputetëve të Partisë Demokratike. Sipas tij, përgjegjësit do të përgjigjen një ditë për dhunën e ushtruar ndaj protestuesve. Kreu i PD-s paralajmëroi se nuk do të hiqet dorë nga protestat. Kreu i Partisë Demokratike ka dënuar dhunën që sipas tij u përdor nga policia ndaj protestuesve. Sali Berisha akuzoi drejtuesit e policisë së shtetit për terror ndaj deputetëve të PD-s dhe qytetarëve. Dënoj me forcën më të madhe dhunën ndaj protestuesve dhe dhunën e hapur të programuar ndaj drejtuesve kryesor të Partisë Demokratike, bandit me uniform të tipit Skënder Balluku, Sokol Bespreri, Anton Pallushi dhe Dashi Operacionales bën gjithçka për ta shtruar atë në një protest të dhunshme. Ata përdoren një armë me fuqi të njohur letale, siç është spraj kundra ariut, i cili është 10 herë më i fuqishëm se sa spraj që përdoret kundër njerëzve. Gjatë pyetje përgjigjeve me ndjekësit e tij në Facebook, nga mbështetësit e PD-s duket se ka pak kënaqësi për mënyrën se si zhvillohen protestat dhe kërkohet ndryshim strategjie. Thirrja ime është protesta pa fjalime, të bashkuar dhe të ngujuar para parlamentit, ditë e natë me deputetët, me popullin, të bllokohet hyrja në parlament. Ju siguroj se në këtë betejë ne do konsiderojmë të gjitha format e protestave. Duhet me ndru skem, Berisha, duhet me blloku jetën ekonomike, nëse nuk e bën këtë, tregon se nuk e ke seriozisht angazhimin tënd. Nëse nuk e bën këtë, nuk e ke seriozisht, kjo pastaj është relative. Frika është përcaktues sot. Kryengritje paqësore. Ky tok fjalësh nuk ka më kuptim për ne që u helmua me gaz. Ne kur nuk kemi synuar dhe nuk synojmë pushtet me dhunë. Nuk tërhiqemi nga strategjia jonë. A do të ketë ndryshim strategjie në protestën e radhës, pasi ky lloj proteste po më bind që njerëzit janë lodhur dhe po zvoglohen.
Strategjia dhe mund të ndryshojë, por protestat do vazhdojnë. Shefi i Selis Blu tha se do ushtri edhe një herë dorën partive të tjera opozitare për një bashkëpunim të mundshëm. Ne do bëjmë gjithçka për të bashkuar me forcat tjera politike opozitare. Dhe unë prapë sot u bëj thirrje atyre. Është koha të veprojmë së bashku kundër një armiku të egër të qenjes shqiptare. Berisha komentoi edhe reagimet e Elisa Spiropalit, teksa po shpreh pakënaqësi për mënyrën se si po funksionon shteti. Elisa u shpall armike për dy arsye madhore. Së pari, nuk mbrojti vjedhjet e Rams me Lubi Ballukun. Dhe kjo e bëri se vlerësonte se është e pambrojtshme, apo pse e bëri nuk mund të them, po ajo nuk i mbrojti. Së dyti, ajo firmosi bordin e paqes, të cilin Rama nuk e firmosi dot. Dhe në këtë mënyrë të ardhme aty ajo s'mund të kishte më. Cilat janë arsyet më të thella unë nuk i di, po këto janë probleme të brendshme të tyre. Kreu Demokrat pritet që ditët në vijim të publikojë datën e re të protestës së radhës. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla e qua një lajthitje e vendimin e gjykatës administrative të shkallës së pare, cila rrëzoi masa disiplinore të marra ndaj deputetëve të opozitës. Zyrtari i PS-s shtoi se ky vendim është një ndërhyrje në kompetencat e organeve të kuvendit. Pas vendimit të gjykatës administrative të shkallës së parë, e cila rrëzoi masa disiplinore të marra ndaj 6 deputetëve të opozitës, reagon kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Tauland Balla e qua një lajthitje vendimin e marrë nga organe gjyqësor. Përgëzime gjyqtarit apo gjyqtares që e pas ka kryer kaq shpejt të proces. Uroj të jepen tilla vendime kaq shpejt edhe për ankesat e hallet qytetarëve të thjesht, sepse të barosh një shkallë gjyqësore në Shqipëri për kaq pak ditë, që ka një rekord. Por thelbi i çështjes është një lajthitje në objekt për çdo që mund ta ketë thënë këtë vendim. Ndoshta gjyqtari apo gjyqtarja nuk e di se gjykata e lartë e Republikës son e ka konsoliduar praktikën në një rast më parshëm duke sankcionuar moskalimin e gardhit të gjyqësorit tek fusha e legislativit për këto lloj masash disiplinore. Balla deklaron se vendimi i gjykatës administrative të shkallës së parë është një ndërhyrje në kompetencat e organit të kuvendit. Dihet botërisht se gjykatat nuk kanë jurisdiksion të gjykojnë këto lloj masash disiplinore, sepse këto janë akte të parlamentit dhe nuk mund t'i nënshtrohen vlerësimit nga pushteti gjyqësor. Tani kush do reagoj? KLG-ja, ILD-ja apo shoqatat për këtë lajthitje në objekt? Zyrtari i lartë i PS-s thekson se dhuna dhe bllokimi i punimeve të kuvendit nuk mund të justifikohen dhe se masat disiplinore të marra nga kuvendi janë në përputhje me rregulloren dhe standardet e funksionimit parlamentar. Në mbledhjen e radhës, Bordi i Transparencës uli me 13 lekë çmimin e naftës, e cila pas këtij vendimi do të shitet me 197 lekë për litër nga 210 lekë që u caktua në mbledhjen e një dite më parë. Ndërkohë benzina do të tregtohet me 172 lekë për litër, 4 lekë më pak se çmimi që u caktua. Çmimi i ri hyri në fuqi në orën 10:30 të ditës së sotme dhe do të jetë i vlefshëm deri në mbledhjen e ardhshme të Bordit, që nga 8 prilli, kur presidenti Amerikan Donald Trump njoftoi për arritjen e një armpushimi në lindjen e mesme, Bordi i Transparencës është mbledhur disa herë duke caktuar çmimet e reja të karburantit në varësi të lëvizjeve në bursë. Një 42 vjeçar në Durrës u arrestua i dyshuar si autor për vrasje nga pakujdesia. 42 vjeçari, pas një konflikti për motive të dobta, ka goditur me grushte një 59 vjeçar, i cili ka humbur ndjenjat duke rënë në asfalt dhe më pas ka ndërruar jetë. Policia e Durrësit, bazuar në dyshimet e arsyeshme të krijuara pas humbjes së jetës së 59 vjeçarit, që paraprakisht u dyshua se humbi jetën për shkak të arrestit kardiak, vijuan veprimet për zbardhjen e shkakut të humbjes së jetës. Fillimisht u raportua
thua se ky shtetas ka humbur jetën për shkaqe natyrale, por pas dyshimeve të krijuara dhe ngatërsia e veprimeve hetimore të kryera, rezultoi se 49 vjeçari nuk ka humbur jetën si pasojë e arrestit kardiak. 42 vjeçari akuzohet për veprën penale vrasje nga pakujdesia. Një banesë është përfshirë nga flakët në fshatin Starov. Zjarri ka nisur në një kasole me drasa ngjitur me objektin dhe më pas është përhapur duke krijuar dëme të shumta materiale. Dyshimet e para janë se zjarri ka nisur nga një shkëndijë elektrike, por fatmirësisht 3 motra dhe nëna e tyre në atë moment ishin jashtë banesës. Zjarri rrezikoi dhe një banesë tjetër ngjitur, por fal ndërhyrjes së shpejtë të zjarrfikses, zjarri është vënë në kontroll. Grupi Style Italiano Endodontics organizoi një konferencë shkencore pas leksionit të hapur që mbajti në Universitetin Luarasi, ku prezantua teknika inovative në fushën e stomatologjisë. Ardhur për herë të parë në Shqipëri, 3 pedagogët italian përcollën për pedagogët dhe studentët dije, inovacion dhe strategji të reja në fushën e endodontisë. Pas leksionit të hapur mbajtur në Universitetin Luarasi për pedagogët dhe studentët e stomatologjisë, grupi Style Italiano Endodontics zhvilloi një konferencë shkencore ku prezantuan gjetje dhe risi në fushën e endodontisë. Bashkëthemeluesi i Style Italiano Endodontics, Fabio Gorni, foli për rëndësinë e dijeve, inovacionet dhe strategjinë që duhet ndjekur për të arritur rezultate të mira te pacientët dhe demonstroi përmes një live demo teknikat më të fundit të endodontisë kirurgjikale. It's the first time for me and it's the first time also for Style Italiano Endodontics. Kjo është hera e parë për mua që vi në Shqipëri, por edhe për Style Italiano Endodontics, i cili është komuniteti më i rëndësishëm në botë dhe ka më shumë se gjysmë milioni njerëz. Ne po përpiqemi të japim njohuri rreth endos për shumë vende në botë. Në realitet, ne jemi universitet për shumë njerëz që mund të mësojnë në vendin e tyre parimet e endos. Francesca Ceruti u shpreh se kjo konferencë do t'ju shërbejë profesionistëve të endodontisë të mësojnë teknika të reja trajtimi për pacientët. Style Italiano Endodontics was born with the aim. Style Italiano Endodontics u themelua me qëllim ndarjen e njohurive dhe të bëj arsim, në mënyrë që të bëj çdo procedurë endo të dukshme, që mund të mësohet dhe të mund të përsëritet, çfarë është shumë e rëndësishme. Pasi Fabio mund të bëj gjëra të mrekullueshme, por është personi i vetëm në botë që mund t'i bëj. Pra, ne duam t'i bëjmë gjërat më të lehta dhe më të përsëritshme për çdo. Qëllimi ynë këtu është që të ndajmë ato çfarë kemi mësuar, eksperiencat tona, në mënyrë që ta bëjmë më të lehtë për të tjerët që të ndjekin hapat tona. Kjo konferencë u organizua nga Master of Dentistry dhe profesore asociuar Almira Isufi, bashkëpunëtor në Universitetin Luarasi, e cila tha se ky është një hap i rëndësishëm drejt ndërkombëtarizimit të arsimit dentar në Shqipëri, duke sjellë për herë të parë konceptin Style Italiano Endodontics në vend, një mundësi e shkëlqyer për pedagogët dhe studentët. Mjekët jo vetëm shqiptar, po edhe nga rajoni kanë ardhur sot të marrin pjesë në një konferencë, në një trajnim të tillë të rëndësishëm, siç është Style Italiano Endodontics. Kishim dje doktor Giuseppe Carrieri në Universitetin Luarasi, me cilët kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe të rëndësishëm, duke mundësuar edhe për studentët e universitetit leksione me teknikat më të reja dhe instrumentat më të reja, teknologjitë e fundit në dentistri dhe sidomos në specialitetin e endodontisë, dhe jemi të lumtur që këtë oportunitet e krijojmë për mjekët shqiptar. Studentët si profesionistët e së nesërmes drejtuan pyetje ndaj 3 pedagogëve italian, duke konfirmuar kështu rolin e Universitetit Luarasi si një qendër inovacioni dhe zhvillimi profesional në arsimin e lartë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale Evi Sala e ftuar në Kongresin Ndërkombëtar të Federatës Shqiptare të Ginekologëve dhe Obstetërve, theksoi se shëndetja i gruas mbetet një prioritet kombëtar. Shëndeti i gruas është prioritet kombëtar, tha Ministria e Shëndetësisë Evi Sala në Kongresin Ndërkombëtar të Federatës Shqiptare të Ginekologëve. Sala ndër të tjera foli për përmirësimin e cilësisë së shërbimeve shëndetësore, që duhet të shoqërohen me garantimin e aksesit të barabartë për të gjitha gratë, duke adresuar kështu pabarazitë nëpërmjet zonave urbane dhe rurale,
si dhe grupeve të ndryshme sociale. Shumë e rëndësishme. Vëmendje e veçantë i është kushtuar programeve kyçe, si kujdesi antenatal i standardizuar, programet e depistimit për patologjit më të shpeshta dhe forcimi i shërbimeve neonatale. Të gjitha këto element thelbësor për uljen e sëmundshmërisë dhe vdekshmërinë anëtare dhe asaj neonatale. Ministrja paraqiti gjithashtu edhe sfidat aktuale, nevojën për përdorimin e teknologjive të reja, rritjen e kapaciteteve profesionale dhe zhvillimin e qendrave të specializuara. Në ditën ndërkombëtare të monumenteve, Ministria e Kulturës ka zbuluar fasadën e Muzeut Histori Kombëtar pas përfundimit të restaurimit të plotë të saj. Përmes një postimi, Ministri Blendi Gonxha theksoi se kjo shënon një moment të rëndësishëm në procesin kompleks të rikonstruksionit dhe konservimit të këtij monumenti kulture të kategorisë së dytë, pas përfundimit të restaurimit të mozaikut monumental në kuadër të projektit të parë të programit financuar nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga UNOPS, tashmë finalizohet dhe ndërhyrja në të gjithë fasadën duke garantuar ruajtjen e vlerave historike dhe arkitektonike të godinës dhe duke hapur rrugën për vijimin e fazave të mëtejshme të përforcimit struktural dhe rikonceptimit të institucionit, përfundon ministri. Ndonse punimet për sistemimin e asfaltit në rrugën Qaf-Buall Martanesh duhet të përfundonin në prill të vitit 2025, aksi prej 16.4 kilometrash është lënë për gjysmë. Kompanitë që do të kryenin punimet BEIS, SHPK, Ergi SHPK dhe Vëllezrit Hysa nuk e kanë sistemuar asfaltin me pretendimin se është e kaluar kostoja prej 11.2 milion eurosh nga zgjerimi i rrugës. Punimet për sistemimin e asfaltit të rrugës Qaf-Buall Martanesh nuk kanë përfunduar ende, ndonse vepra duhet të përfundonte në prill të vitit 2025. Për sistemimin e asfaltit në rrugën për 16.4 kilometrash, puna nisi në mars të vitit 2024 me kozjatje 13 muaj, por edhe pas më shumë se 2 viteve, rruga ende nuk ka përfunduar. Financuesi i këtij projekti është Autoriteti Rrugor Shqiptar me një buxhet për 11.2 milion eurosh, ndërsa bashkimi i firmave BEIS SHPK, Ergi SHPK dhe Vëllezrit Hysa SHPK nuk arritën ta mbyllin kontratën në kohë. Për më tepër, është hequr tabela informuese e projektit, duke fshirë gjurmën e transparencës që ligji parashikon për çdo zbatues projekti. Deri tani janë kryer një sër punimesh në rrugë, por nuk duket të jetë drejt asfaltimit. Burime të besueshme pranë ARSH-s thanë se kompanitë kanë kërkuar ta dorëzojnë rrugën në këtë fazë, kur nuk është hedhur asfalti, me argumentin e tejkalimit të kostos nga zgjerimi i rrugës. Ditët e fundit është bërë vendosja e sinjalistikës vertikale, por heqja e tabelës tregon se kompanitë janë drejt dorëzimit. Drejtuesit e mjeteve kërkojnë që projekti të zbatohet siç ka qenë me asfalt. Kjo rrugë është bërë gati për asfalt, është shtruar me çakull, vetëm pritet asfalti. Janë bërë mbrojtëse tajësore, sinjalistikat, janë kryer këto lloj punësh këto. Nuk e dim, e vetëm në gjë që ne se marrim vesh, s'kemi ku e marrim vesh atë punë. Nuk ka asnjë lloj mjeti për të punuar në rrugë. Nuk ka punojës në rrugë. Asfaltimi i kësaj rruge do të zgjidhte një problematikë të hershme për mijëra banore e subjekte që operojnë në zonën e Martaneshit. Do të njemi me zhvillimet kryesore nga bota. Të paktën 5 persona janë vrarë dhe disa janë plagosur pas të shënave me armë zjarri që ndodhën në një lagje të Kievit. Mjekët po e transportojnë atë në spital, të plagosurit po ekzaminohen dhe po ofrohet ndihmë në vendngjarje, shkroi kryebashkiaku i Kievit Vitali Klitschko. Ndërkohë për këtë ngjarje ka reaguar dhe presidenti Volodymyr Zelensky, i cili ka shkruar se autori është eliminuar. Ministri i punëve të brendshme i Ukrainës Ihor Klimenko sapo ka raportuar se sulmuesi në Kiev, i cili hapi zjarr ndaj civilëve, është eliminuar, shkroi Zelensky në X. Të gjitha rrethanat po shqyrtohen aktualisht, 5 persona janë konfirmuar të vrarë, ngushëllimet e mia, familjeve dhe të dashurve. 10 persona janë aktualisht në spital me lëndime dhe trauma. Të gjithë po marrin ndihmën e nevojshme. 4 pengje janë shpëtuar, tha presidenti.
Disa orë pas Irani dha njoftimi për hapjen e ngushticës së Hormuzit, Garda Revolucionare Islamike e Iranit bëri të ditur se ngushtica është mbyllur. Në deklaratën e transmetuar nga mediat iraniane, Garda akuzon SBA-n për pirateri, duke thënë se ashtu quajtura bllokadë e saj ndaj porteve iraniane për bën grabitje detare. Ushtria e Iranit ka bërë të ditur se po rimerr kontrollin e ngushticës së Hormuzit duke e mbyllur atë, sipas mediave shtetërore iraniane. Agjencia e lajmeve Fars citon një deklaratë të Korpusit të Gardës Revolucionare Islamike, ku thuhet se ngushtica do të kthehet në gjendjen e saj të mëparshme, me forcat e armatosura që kontrollojnë zonën. Irani akuzon SBA-n për pirateri, duke thënë se ashtu quajtura bllokadë e saj përbën grabitje detare. Irani më parë tha se do të mbyllte ngushticën nëse SBA-t do të vazhdonin bllokadën e porteve të Iranit. Trump theksoi të premten se mund të jap fund armëpushimit me Iranin nëse nuk arrihet një marrëveshje afatgjat për t'i dhënë fund luftës para se të skadojë afati të mërkurën, duke shtuar se bllokada amerikane e porteve iraniane do të vazhdojë. Vendimi për të mbyllur sërish ngushticën e Hormuzit vjen pasi zyrtarët iranian thanë të premten se ngushtica ishte hapur, duke sjellë një rënje të çmimeve të naftës dhe mallrave të tjerë dhe duke rritur tregjet e aksioneve. Rreth 20 anije filluan të lundronin drejt ngushticës së Hormuzit të premte në mbrëmje, por shpejt u ndaluan, ndërsa disa u kthyen prapa. Ky ishte grupi më i madh i anijeve që tentoi tranzitin që kur Irani mbylli ngushticën në përgjigje të sulmeve SBA-Izrael që nisën më 28 shkurt. Kompanitë e transportit detar e mirëpritën me kujdes njoftimin e Iranit, por thanë se kishin nevojë për sqarime të mëtejshme para se të rifillonin tranzitin, veçanërisht rreth rreziqeve të sigurisë, siç është prania e minave detare. Të gjitha anijet tregtare, përfshirë anijet me flamur amerikan, mund të kalojnë nëpër ngushticë, por planet e tranzitit duhet të koordinohen me trupat e Gardës Revolucionare Islamike të Iranit, tha një zyrtar i lartë iranian për Reuters të premten. Betet ende e paqartë nëse do të ketë bisedime direkte të nivelit të lartë të fundjavë me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit në Pakistan. Sipas Reuters, nuk ka pasur shenja përgatitjesh në Islamabad për zhvillimet e bisedimeve. Perspektivat mbeten ende të paqarta për një rifillim të bisedimeve të nivelit të lartë mes SBA-s dhe Iranit, ose për ndonjë marrëveshje mbi ambicjet bërthamore të Iranit, një pikë kyçengër që njofton Reuters. Trump është shprehur se ndoshta do të ketë bisedime më të drejtpërdrejta midis Iranit dhe SBA-s këtë fundjavë, ndërkohë nuk ka pasur shenja përgatitjesh herët të shtunën për bisedime në kryeqytetin pakistanez, ku negociatat e nivelit më të lartë SBA-Iran, që nga revolucioni islamik i vitit 1979 përfunduan pa marrëveshje fundjavën e kaluar. Ndërmjetësuesi kryesor pakistanez, shefi i ushtrisë Feldmarshal Munir, ka përfunduar 3 ditë bisedime në Teheran, tha ushtria pakistaneze të shtunën. Kryeministri pakistanez Shehbaz Sharif është kthyer gjithashtu në Islamabad pas bisedimeve këtë javë në Katar, Arabinë Saudite dhe Turqi. CNN, duke cituar burime iraniane, raportoi se delegacionet do të mbërrinin në Islamabad gjatë fundjavës dhe se bisedimet zyrtare do të rifillojnë më 20 prill. Sa kaq, më 11 dhe 12 prill, zëvendës presidenti amerikan J.D. Vance udhëhoqi një delegacion gjatë bisedimeve me zyrtar të lartë iranian në Islamabad. Bisedimet u ndërprem pa marrëveshje dhe të dyja palët fajsuan njëra tjetrën për dështimin. Presidenti Donald Trump ka deklaruar se ka ndaluar Izraelin që të vazhdojë të bombardojë Libanin. Mjaft më, Izraeli nuk do ta bombardojë më Libanin, ka theksuar Trump në rrjetin social Truth Social. Presidenti amerikan Donald Trump tha se Shtetet e Bashkuara i ka ndaluar Izraelit të bombardojë më tej në Liban, ndërkohë që theksoi se çdo marrëveshje SBA-s me Iranin nuk është e lidhur me konfliktin në Liban. Izraeli nuk do ta bombardojë më Libanin. SBA-ja ja ka ndaluar ta bëjë këtë. Mjaft më, tha Trump në një postim në rrjetet sociale. Marrëveshja e armëpushimit Izrael-Liban nuk kërkon që Izraeli të tërhiqet nga Libani Jugor. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu tha në një deklaratë më parë se forcat izraelite mbeten të vendosura në Libanin Jugor për të mbrojtur nga kërcënimi i afërt. Zyrtarët izraelit të mbrojtjes janë shprehur se trupat po mbajnë pozicione brenda Libanit për të parandaluar sulmet e Hezbollahut ndaj Izraelit. Një armëpushim izraelito-libanez i mbështetur nga SBA-ja hyri në fuqi në orën 21 të njëjtën, duke ndaluar luftimet që shpërthyen më 2 mars, kur Hezbollahu shëlloi mbi Izraelin verior në mbështetje të luftës së Iranit me SBA-n dhe Izraelin.
duke nxitur një ofensivë izraelite që autoritetet libaneze thonë se ka vrarë 2000 njerëz. Sa kaq, presidenti amerikan Donald Trump tha të premten se kishte refuzuar një ofertë nga NATO për ndihmë dhe u tha atyre të qëndronin larg. Ata ishin të padobishëm kur ishte e nevojshme, një tigër prej letre, shkroi Trump në Truth Social, përpara se të falenderonte aleatët e Egjirit, Arabinë Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Katarin. Aleatët e NATO-s thanë të hënën se nuk do të përfshiheshin në planin e Trumpit për të bllokuar portet iraniane, duke propozuar të ndërhyjnë vetëm pasi të mbarojnë luftimet. Ndryshojmë tematikën e zhvillimeve. Monodrama Andra e Nan Terezes, njerëzorja hynore, u vënë në skenën e teatrit Las Gush Pogradeci me interpretimin e aktores Justina Aliaj. Regjizori i shfaqjes Gëzim Kame thotë se monodrama është ndër format më sfiduese të artit teatral, pasi e gjithë pesha dhe emocioni i interpretimit mbështetet e një aktor i vetëm. Një atmosferë veçantë artistike dhe emocionale përfshiu sallën e shfaqjeve Las Gush Pogradeci, ku publiku ndoqi monodramën Andra e Nan Terezës, njerëzorja hynore, një vepër dedikuar figurës së Shën Terezës. Shfaqja erdhi me interpretimin e Justina Aliajt dhe regjinë Gëzim Kames, duke sjellë një portret të thellë dhe prekës të shenjtores shqiptare. Loja aktoriale e Justina Aliajt solli me ndjeshmëri dimensionin njerëzor dhe shpirtëror të kësaj figure, duke e bërë shfaqjen një përjetim të veçantë artistik. Është shumë e vështirë, është jashtëmos e vështirë. Është përgjegjësi e madhe, e them gjithmonë është përgjegjësi e madhe. E sidomos nuk ke shumë lehtësi kur je monodram, je vetëm, nuk ke asnjë lloj nimet, ke vetëm personazhe imagjinare, cilët mundosh me jetësu. Është e vështirë, është në të njëjtën kohë roli më i madh për mua edhe ndërimi më i madh që mundet me ketë. Regjisori Gëzim Kame e cilësoi monodramën si një ndër format më sfiduese të teatrit, pasi e gjithë pesha e interpretimit mbështetet mbi një aktor të vetëm. Ai theksoi se kjo kërkon jo vetëm aftësi të larta profesionale, por edhe një përkushtim të jashtëzakonshëm, sidomos kur bëhet fjalë për figura me përmasa botërore si Nën Tereza. Kjo është eksperjenca ime e dytë në jetën time, pas apologjisë Sokratit me Mirush Kabashin. Kjo është monodrama e dytë që bëj me Justina Aliaj dhe kam të bëj me dy aktor shumë të mëdhenj, cilët jo çdo aktor mund ta përballojë monodramën. Aq më tepër në këto lloj monodramash që janë filozofike, kanë mesazhe të mëdha. Përmes ndërthurjes së interpretimit skenik dhe elementeve muzikor, publiku u përball me një rrëfim që pasqyronte jo vetëm jetën, por edhe filozofinë e Nën Terezës mbi dashurinë, sakrificën dhe shërbimin ndaj njerëzve në nevojë. Kemi vërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër mund të na ndiqni në faqen tonë Ballkanue për lajmet fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.